Përshëndetje, tema për ditën e sotme do të jetë burnout. Duke qenë se të gjithë ju kishit një interes shumë të madh në lidhje me burnout pas postimit tim të fundit, që kishte një informacion shumë të shkurtër për të, por sigurisht që është një temë shumë aktuale, duke qenë se lidhet drejtpërdrejti me stresin. Çfarë është stresi? Stresi është një përgatitje që ne i bëjmë trupit për një rrezik të mundshëm të perceptuar. Por, çfarë ndodh në trupin ton kur ne jemi të stresuar? Atëherë kemi çlirimin e tre hormoneve kryesore të stresit, që janë kortizoli, adrenalina dhe noradrenalina. Në momentin kur ne jemi të stresuar, është pikërisht çlirimi i kortizolit, i cili bën të mundur që të rritet niveli i sheqerit në gjak dhe bën të mundur që ne të kemi një qarkullim gjaku më të shpejtë, më shumë presion gjaku dhe të jemi më të stresuar. Pastaj është pikërisht adrenalina dhe noradrenalina, ato të cilat japin trupit energjinë e duhur për të marrë aksion kundër këtij rreziku të perceptuar. Në momentin kur trupi jon ose ne kalon një periudhë shumë të gjatë stresi, e cila mund të jetë dhe normale për shkak të situatave të cilat ne vendodhemi në jetë, trupi jon dhe hormonet kanë një kujtesë dhe kanë një memorie dhe ato çlirohen edhe atëherë kur stresi mund ose rreziku mund të mos jetë real. Pra, ekspozimi i trupit dhe i joni për një kohë shumë të gjatë në stres ose në një situatë e cila ju merë shumë energji, por nga ana tjetër nuk ju shpërblehet, ose ju nuk po shikoni asë dhe një lloj rezultati, mund të shkaktoj që ju të ketë një raskapitje emocionale, dhe trupi juaj është gjithkohë si stresuar, duke qenë se këto hormone kanë krijuar një memorie dhe çlirohen në trup edhe kur në fakt rreziku nuk është real dhe nuk është i perceptuar. Pra kjo është një ndër arsyet kryesore pse dikush mund të kaloj në sindromën burnout, të cilën unë ta shpjegoj pak më vonë. Pra, të qëndrit për një kohë shumë të gjatë në një ambient i cili është vazhdimisht të përngacmues dhe është dhe gjithë kohës duke ju vënë trupin tuaj në lëvizje për një stres të mundshëm. Këto mund të jenë perfekcionizmi në punë ose në shkollë. Pra personat të cilët vuan nga perfekcionizmi dhe kërkojnë që gjithë kohës të kenë detyra perfekte ose në punë ose në shkollë, janë gjithë kohës pra duke kaluar një ekspozim shumë të gjatë në stres. Por, përveç kësaj, mund të jenë edhe faktorët të tjerë situacionali edhe në tuaj, mënyra jetesës, ekonomia, marrëdhëniet të shëndetshme, të cilat mund të çojnë ju drejt këtij ekspozimi, i cili më vonë mund të çojë në sindromën burnout. Por, pse shoqata ndërkombëtare e shëndetit e ka vendosur që burnout jetë një sindrom e cila plotëson këto tre kushtet të cilat janë. E para është raskapitja emocionale, pra që mund të vi për shkak të atyre që unë përmenda më sipër. Kur themi raskapitje emocionale, kemi të bëjmë një mungesë energjie, një mosmarje kënaqësie nga asnjë gjë e cila më përpara mund t'na jepte kënaqësi, një energji të për e ullët dhe një mungesë dëshire për të bërë detyrat kryesore të ditës tonë në punë, në shkollë, ose dhe në marrëdhënie. Këto paka shumë mund të ngjajnë me një depresion ose distimi, pra kemi paka shumë të gjitha kriteret për një anhedoni. Por sigurisht nuk mund të flasim për një depresion të shkallës lartë, ku mund të ketim mendime vetvrase. Kushti i dytë për të plotësuar burnoutin është gjithashtu dhe një ndjenjë shkëputje nga vetvetja, pra një ndjenjë disocimi nga vetvetja. Dhe është pikërisht kjo raskapitje emocionale dhe të qenurit gjithkohë si ekspozuar ndaj kaq shumë gacmuesve ose stresorëve, të cilët na bëjnë që mos të ndihemi më vetvetja dhe mos të marrim kënaqësi nga vetja jonë. Dhe së fundmi është dhe kriteri tret i cili ka të bëjë me një ndjesi konsistente e të ndjerit të paplotësuar. Pra, zakonisht nuk ndihemi fare të plotësuar në anën emocionale, në anën profesionale, pra ndihemi bosh dhe kjo ka të bëjë me një ndjenjë konsistente e të mos të ndjerit i suksesshëm. Të tëra këto zakonisht manifestohen më shumë në vendet e punës dhe burnout-i është një sindrom e cila zakonisht shikohet më shumë tek personat e cilët janë të fiksuar pas punës dhe janë perfekcionist në aspektin profesional, pra kërkojnë arritje profesionale shumë të larta. Por kush janë fazat e burnout-it? Në fakt, burnout-i kalon në disa faza. Faza e parë është honeymoon,
ose periudha e një anëtit. Pse? Sepse në momentin kur një personit i jepet një detyrë e re, po supozojmë përsëri në punë, duke qenë se manifestohet më shumë në punë kjo sindrom, ka një egzaltim ose një entuziast i cili lidhet me të qenurit përgjegjës për një detyrë të re, e cila do t'i sjelli mundësi për të qenë akoma më i suksesshëm dhe për të treguar edhe një herë arritjet profesionale të tij. Kjo është faza e parë të cilën njerëzit e marrin me sportivitet, sepse akoma nuk ka filluar ajo përgatitja për këtë detyrë. Faza e dytë është kjo, hyrja në fazën përgatitore për këtë detyrë, e cila mund të ketë një stres të moderuar dhe ti fillon të shikosh që në fakt ndoshta nuk është aqë lehtë sa që mendoje, ndoshta do të duhet të punosh pak më tepër, do të duhet të heqësh dorë nga gjërat e tjera. Dhe kjo është një fazë ku stresi është i moderuar. Faza e tretë është faza ku stresi bëhet real, sepse ti ke hyrë në fazën e procedimit të kësaj detyre apo tasku, por në fakt kupton që nuk je asgjë kundi, nuk do arrish ndoshta rezultatin e duhur në kohën e duhur, pastaj fillon burnouti, i cili manifestohet. Pra, janë të treja kriterit të cilat unë përmenda më sipër. Dhe këtu pasaj jemi në një fazë burnout në të cilën fillon që kënaqësia dhe nga gjërat e tjera jashtë punës është reale. Pra ti nuk të shijon më asnjë gjë, ndihesh komplet i ezauruar, nuk ke fuqi për të dhënë ose për të marrë asnjë lloj ndërveprimi në marrëdhëniet e tua, qoftë romantike ose qoftë familjare, dhe kjo mund të sillë në pasoja shumë të rënda fizike dhe emocionale. Personat të cilët kanë sindromin burnout kanë probleme me rënjen e flokëve, kanë probleme me dhimbjen e kokës, kanë probleme me dhimbjen me muskulaturës së gjithë trupit të tyre. Pra të gjitha këto vijnë pikërisht nga ekspozimi i trupit për një kohë shumë të gjatë në këtë raskapitje emocionale. Sigurisht që duhet të kërkohet ndihmë për këto raste, sepse të gjitha këto kanë dhe efekte afatgjata në trupin tuaj. Mund t'ju bëjnë më të qenë më vulnerabël për sëmundje të cilat lidhen me presionin e gjakut, me sëmundjet e zemrës, por sigurisht që mund të çojnë edhe në çrregullime të tjera emocionale ose çrregullime humori. Si mund të parandalojmë burnout? Në fakt është shumë e rëndësishme që të kërkohet ndihmë, sepse burnouti zakonisht lë dhe jep dhe efekte shumë të forta fizike dhe mund t'ju shkaktoj probleme me anemin, po supozojmë, ose probleme nga të cilat mund të sjellë, mund të nisi me një keqëshyrje të lehtë, por pastaj fillon dëmtimi sistemit imunitar, edhe çdo gjë tjetër me radhë, pra duke e bërë trupin tuaj të jetë një risk për shumë sëmundje të tjera të cilat janë dhe fizike dhe jo psikologjike. Pra, faza e parë është shumë e rëndësishme të kuptoni që ju jeni në këtë fazë dhe ju po kaloni këtë sindrom. Dhe të kërkoni ndihmë, është shumë e rëndësishme që ti merrni seriozisht të gjitha këto simptoma ose faktorë që unë përmenda më sipër. Të kërkoni ndihmë në një psikolog për të kuptuar që kush janë ngacmimet nga jashtë që vijnë dhe ju çojnë në këtë situatë. Është puna, është një marrëdhënie e pashëndetshme, është një mënyrë jetese e cila nuk po ju jep rezultatin që ju doni. Pra, kjo është shumë rëndësishme që të flitet me një profesionist. Pastaj është shumë rëndësishme që psiko të merrni dhe medikamente të cilat mund të qetësojnë nga ana e depresionit ose t'ju rregullojnë gjumin. Prandaj hapi parë është të kërkoni ndihmë. Hapi dytë sigurisht që këto janë bërë shumë të përsëritura, por aktiviteti fizik konsistent është një diçka që rregullon shumë ndjeshëm sistemin tuaj imunitar dhe gjendjen tuaj emocionale, sepse sigurisht bëhet balancimi i hormoneve duke nxjerr energjitë negative dhe ndihmon në të gjithë sistemin e trupit tuaj. Ushqimi, një dietë shumë e balancuar dhe shumë e rregullt, mënyra jetesës, pra shumë rëndësishme që të keni një rutinë e cila ju jep mundësinë që të bëni dhe pushim. Pushimi është shumë e rëndësishëm dhe këtë nuk e them vetëm për një ditë javës, por edhe gjatë punës është shumë e rëndësishme që çdo 40 ose 35 minuta të bëhet një pushim i shkurtër dhe çdo 2 orë të bëhet një pushim i gjatë. Merrni kohë për veten tuaj që këto pushime t'i kaloni sa më mirë, sepse në vërtet mund të marrin pushime, por gjatë
atyre 5 dit apo 10 dit që ne marim pushime, ne lodhim trupin ton dy fish duke ngrën keq, duke mos kryer aktivitet fizik, duke prishur komplet balancën e rutinës dhe duke e raskapitur dhe një herë trupin ton nga e para. Është shumë e rëndësishme fillimisht të kërkoni ndihmë në profesionist, në personat që janë të profesionalizuar për të dhënë këtë ndihmë, ndoshta te psikiatri ose te doktori, sepse burnouti sjell shumë efekte fiziologjike, pra që jo vetëm emocionale dhe psikologjike, por mund të jeni në një risk për të zhvilluar dhe sëmundje të tjera të cilat mund të jenë të rrezikshme për ju. Kjo ishte për çfarë unë kisha përgatitur për burnout dhe isha mirënjohëse që të kishit komentet tuaja në lidhje me këtë, se jo të gjenerojmë një debat të mundshëm dhe të keni, nëse keni sugjerime ose tema për më vonë, jeni të lutur që ti ndani me mua.